Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është lajmi më i fundit mbritur në redaksi. Një 48 vjeçar ka humbur jetën në banesën e tij pasi dyshohet se u godit me sende të forta në kokë nga vajza e tij. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Gurevogël në të bashkisë Klos. Policia po punon për zbardhjen e ngjarjes, por ne do të lidhemi me gazetarin Enver Doçi për të mësuar më tepër. Enver, përshëndes. Cilat janë informacionet që ke për këtë ngjarje të rëndë? Por nësida ngjarja e rëndë ka ndodhur një krim brenda familjes në fshatin Gurevogël në bashkinë e Klosit në rrethin e Matit, ku 28 vjeçari Ilber Elezi nga fshati Gur nga ora 8 e mbrëmjes, sipas informacionit që kena marrë një natë më para, ka nisur një konflikt dhe janë dëgjuar një zhurmë nga komshit. Pasi janë dëgjuar një zhurmë nga komshit me njëherë janë afruar afër balesës, kanë trokitur tek dera e balesës, në gjithë disa komshit dhe kritari i fshatit, por nuk ka kanë hapur atë derën e banesës, nuk ka hapur as vajza Aida dhe as bashkëshortja Mine. Këto ka qenë bashkëshortja, ka qenë vajza, si ka qenë brenda dhe ka qenë viktima që dyshohet se është goditur me mjete të forta nga bashkëshortja dhe vajza. Pasi nuk është hapur dera, me njëherë policia, këto kritari fshatit dhe disa banorë të lezhës ka njëftuar policinë. Pra, ka bashkëpunuar edhe nëna në të gjithën këtë situatë? Ka goditur edhe ajo bashkë me të bijën? Pa tani, kjo është informacioni se të kanë qenë bashkëpunim për nëna dhe vajza Aida që është 20 vjeçe. Masi janë njoftuar policia ka mbritur në vendngjarje nga ora 11 e natës së mbrëmshme dhe më pas ato nuk kanë trokitur në derë dhe policia dhe nuk ka kanë hapur derën as policisë. Kanë janë gjitur në katin e ditë dhe janë futur nga dritarja katit ditë, policia me gjithë disa banorë të lezhës dhe kretarin e fshatit, pasi janë futur brenda në banesë, kanë takuar bashkëshorten dhe vajzën dhe u kanë thënë ku është Ilberi, i ka thënë përgjigjur bashkëshortja, i ka thënë ashtu fjetur gjumë. Pasi policia e ka zbuluar viktimën, kufomën, a e ka pa disa shenja... Ku e ka gjetur? Në ishtrinë dishembe në katin e dytë. Dhe ka pa disa shenja, si kishte mburë disa plak në kokë, dhe si pas informacionit që kemi, është goditur me jetët të forta dhe me një sopat dhe është gjetur dhe një tumë. Sa vjeç është vajza, Enver? Çfarë moshe ka vajza? Vajza është 20 vjeçe dhe bashkëshortja rreth 22 vjeçe sipas informacionit që kemi. Pra, statusi vajzës e pamartuar jetonte në shtëpi me nënën dhe babain? Po, e pamartuar, jetonte në shtëpi me nënën dhe babain. Ishte një vajzë tjetër, po ajo nuk ishte në brenda të familjes, kishte në Tiranë, sipas informacionit që kemi, kishte pasur 2 vajza dhe viktima kishte pasur 2 vajza, papaj 2 vajzash. E kuptoj. Po mësohet që bashkëshorti kishte qenë një përdorus alkooli. Dhe kjo familje, po të shikosh dhe nga pagët filmike, ishte një familje shumë në gjendje ekonomike të dobët, që dhe pri 3-4 vitesh kishte pas dhe munges të energjisë elektrike, që nuk kishte pasur mundësi për të lekuiduar faturat e energjisë elektrike, dhe u kishte ndërprer dhe energji elektrike, po para 2 muesh ishte rikthyer energji elektrike, pasi kishte ndërhir drejtori i OSHE-s në Porrel dhe disa banorë të lagjes, që paktën një vllamë ka nisën dhe të shikonin kur të hashin bukë dhe u ishte kthyer në energji elektrike. Envera, kanë patur debatet më parshme, konfliktet më parshme, ju thoni që është përdoruesi i alkoolit, viktima ka patur divergjenca edhe më parë? Debate kishin pasur, përdorues alkooli kishte qenë viktima, por jo i dhon shumë në familje. Se përdorues alkooli. Po jo i dhon shumë në familje. Ai jetoni me një ndihmë ekonomike prej 60.000 lekësh, dhe kjo ndihmë merr te krye familjari ose tani viktima, Ilberi, dhe a konsumonte alkool, nuk ka dërgonte te pranë familjes. Dhe debate kishin qenë të vazhdueshme prej vitesh jo sot. Po mësohet që nëna kishte qenë në gjendje depresioni, po kështu dhe vajza para
3 muaj kishte kaluar në gjendje depresioni. Këto janë informacionet që thonë banorët e zonës dhe grupi hetimor. Tani do të dali ekspertiza se a kanë qenë në gjendje depresioni, a s'kanë qenë, po është po krimi në familje, sa është goditur me mjete të forta, dhe ato ngjarja ka ndodhur që në orën 8 të mbrëmjes së djeshme. Tani policia ka mbritur në orën 11, se ato nuk kanë lejuar që të futen brenda as komshit dhe as policia. Janë detyruar që të futen në katin e ditë nga drejtarja policia brenda dhe kanë shkuar, kanë gjetur Ilber Elezi, 28 vjeç, pashë një jetë i shtrirë në dyshemen e katit të ditë. Jam të qëruar në komisariatin e policisë së Matit, bashkëshortja dhe vajza Anida 20 vjeçe. Tani grupi hetimor akoma ato nuk kanë deklaruar as gjën deri në momentet në komisariatin e Matit, se vetëm kanë deklaruar, po ka vetur policia, Ilberi është duke fjetur gjumë dhe as do tjetër nuk kanë deklaruar deri në këtë momente. Do jenë grupi hetimor dhe detaj tjera, mund t'i raportojmë në lidhje tjera se e qartë. Faleminderit Enver për informacionin që përsole drejt për drejt për këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Klos. Faleminderit dhe juve. Ndërkohë, fqinji 48 vjeçari tregon se bashkëshortja dhe vajza e viktimës vuanin nga problemet të shëndetit mendor, është ajo që pohoi pak çaste më parë edhe kolegu Enver Doçi. Ne do të ndjekim deklaratën dhënë për gazetarin. Si ndodhi ngjarja? Po realisht nuk e dim saksi ndodhi, po në gjumë një zhurmë, dolëm jashtë, basi dolëm jashtë dera është e mbyllur. Mbyllëm e pam të datime hime në skishim. Ndëmruan policinë, është policia e gjetë të vdekur. Sa ka qenë ora? Ora ka qenë rreth orës 10 pa pak i kemi lëvruar dhe gjithë ka policia. Ju e keni komshi këtu, jeni afër? Po komshi. Ka qenë përdorus alkooli? Përdorus alkooli mas. Po bashkëshortja dhe vajzat? Bashkëshortja ka qenë me probleme mendore. Me probleme. Goca ka skalu pak ditë se ka skalu në depresion. Për çfarë arsye këto? Gjendja e vështirë ekonomike? Gjendja ekonomike e vështirë, mlidhen gjithë ato. Po morëm një informacion se s'ka pas energji elektrike për kohës. Energjinë elektrike para pak ditësh ja po të mlidh. E shkatruan, duke qenë se me të meta me ashtu, e shkatruan në gjithë se do të hinë të shohin në mërana ato gjenjën ato me qëtë. S'ka qenë një mund nga shteti fare? Nga shteti, qatë ka di një mund nga shteti. Shtetet nime ekonomike, gjallë 1000 lekë ka smorë, nime ekonomike, ato s'kanë qenë kuru për shumë me hilaqe, me gjëna që të mërshi një lëj përkrahe, një lëj gjënje. Pas i një mbrejnë në policia, qa ka konstatu ke Ilberi? Ilberi godit ishte godit me sendat forta, në kokë. Me sopat? Jo, me drunë ose me tullë, tani do të vinë ekspertët dhe do të japin ato, se kanë qenë mram, ka qenë prokurori këtu. Sa mendoni që ka qëndruar i vdekur? Po i vdekur, njëse ka nashtu në gjisore mund të ketë i vdekur, se ka nashtu shpet të. Nga njoftimi që keni boju, policia sa ko ka vënu? Në gjisore, asë në gjisore të plotja, pa shumë shpet policia. Si ndodhi ngjarja? Mirë, kë ka qenë lajmi fundit, ka qenë reagimi i një prej fqinjve pasi kanë mësuar për këtë ngjarje. Nëna, bashkëshortja e viktimës, ka qenë me probleme mendore, pra ndërsa vajza prej kohësh ka shfaqur destabilitet mendor, por gjithsesi ka qenë një përdorues në masë, siç thot fqinji, 48 vjeçari që ka mbetur i pajet i alkoolit, pra ka qenë përdorues në masë i alkoolit. Është një ngjarje e rëndë ndodhur në Klos. Si nëna, ashtu edhe vajza e kanë fshehur për disa orë viktimën, pasi kanë qelluar drejt tij, madje edhe policisë në momentin që kanë mbritur nuk i kanë hapur derën. Këto janë informacionet më të fundit që mbritën nga kolegu Enver Doçi, sikurse ndoqët edhe këtë intervistë do të shkojmë në publicitet.